Faktitut e pronësi, zotit Tavo, kanë qënë edhe në fokus në themel të fushatës të zgjedhjeve të kaluara lokale, në ato zgjedhje ku kryetari zgjedhur është në burg, akuzohet për korrupsion në zgjedhor, kryetari në detyr, po ashtu ndodhet në masën e sigurisë arrest me burg, i akuzuar për çështjet e pronësisë. Si kryetari i qarkut, si kryetari i qarkut dhe e theksua të për çështjen kam shumë punë. Atëherë si do t'i zgjidhni, si do t'i zgjidhni këto probleme, por jo vetëm, si do t'i zbusni tonet mes dy vendeve fqinje, Shqipërisë dhe Greqisë? Është normale që problematika e regjistrimit të pronave të qytetarëve, të banorëve të bashkisë i marrë, dhe jo vetëm, nuk është vetëm bashkia i marrë, duhet kuptohemi, është normale që jetë pjesë e fushatës elektorale të forcave politike, sepse është një problem i akumuluar në 33 vitet e fundit, kanë arë shumë forca politike dhe kanë premtuar, por si që keni vënë re, edhe legalizimet, edhe marja e titujve të pronësisë janë realizuar në pjesën dërmuese të tyre në këto 10 vitet e fundit. Në imar, në fakt, për arsye të nga më të ndryshme të cilat nuk besoj, do që na duhet një emisioni tërë për t'i sqaruar, kjo problematikë është edhe më e theksuar. Një nga çështjet me të cilat unë do të merrem në qarkun e Gjirokastrës, nuk më falni, më ngeli Gjirokastrës, se atje kam qenë 28 vite, në qarkun e Vlorës, është problematika e marjes së titujve të pronësisë nga qytetarët, nga banorët e këtij qarku, pjesë e cilit është edhe i marra. Dhe prefekti nuk bën fushatë elektorale, sepse nuk është kandidat as për deputet dhe as për kryetar bashkije. E kam marrë këtë angazhim për të shërbyer njerëzve të cilët kanë vite kjo me të drejtë në tyre të plot duan kjo pronat që kanë, shtëpit që kanë, i kenë me atë certifikatën e pronësisë. Pra ndaj dhe e kam theksuar edhe sot, dhe nuk është vetëm kjo çështje, më mirë kuptoni, dhe unë nuk kam përmendur vetëm të çështje sot, kam përmendur pa dyshim edhe problemet të tjera, si kurse edhe të ju e thash dhe po e them prapë, çështja e turizmit, është shumë e rëndësishme. Fluksi i rritur i turistëve kërkon angazhimin të gjitha strukturave, pa dyshim prefekturës, pushtetit e ndorë, gjithë strukturave tjera, për të patur një turizëm të sukseshëm që do të rrisit të ardhurat për çdo familje, pa duke rritur cilësinë. Fredi Beleri nga Burgu, zoti Tavo, ju ka akuzuar se keni nisur fushatën sot, pikërisht me titujt e pronësisë. Nga që unë kam bërë në total fushata parlamentare edhe lokale diku rreth 16 copë, fushatash nuk dëgjoj, nuk më bëm përshtypje se çfarë thonë, por e ritheksoj dhe e thash, nuk bëhet fjalë për fushatë elektorale, bëhet fjalë për një problematikë që është akumuluar dhe nuk mund të mbahet pengë për ta përdorë politikisht nga një grup njerëzish të cilët unë i ftoj, po e them përsëri, edhe për fajsuzit e tyre, po dhe ata vetë i ftoj të bëjmë pjesë e kësaj iniciative në mënyrë që të gjithë së bashku, duke u bashkuar, ta zgjidhim të problem. Jo ta mbajmë pengë për arsye politike, që të ndrëm njerëzit dhe të thonë po na vjedhin prona. E qartë.